rikthyer në studio. Do të flasim sigurisht për një lajm të rëndësishëm, po unë së pari dua të prezantoj të ftuarin ton, gazetarin e mirënjohur të gjithë besimeve fetare të në Shqipëri dhe në Ballkan, Ferdinand Samarxhi, mjeshtër i madh, nderi kombit, mirëseherë, ju falenderoj që jeni këtu. Me zotin Ferdinand sot do të flasim për një ngjarje të bukur që ka ndodhur pikërisht dje mbrëm, apo jo? Është pikërisht Papa Francesku, i cili dje ka nderuar kardinalin shqiptar Dom Ernest Simoni, tashmë 95 vjeç, i cili ka vuajtur burgim, persekutim dhe kërcënime me vdekje për rreth 28 vite përgjatë regjimit komunist. E ka konsideruar, madje ka quajtur atë si një martir të gjallë që vazhdon të dëshmojë dhe të punojë për kishën, apo jo? Ka qenë deklarata pikërisht dje mbrëm e bërë publike e Papa Francesku, ishte shumë i bukur në fakt fjalimi, shumë i qartë, i drejtë për drejtë dhe më pas shumë prekse ato momentet e takimit të dyve, të kardinalit edhe të Papa Francheskut. Si të komentonit ju të gjithën këtë? Kjo është i prelut, një lavdi, një devocion i madh që Ati Shtet, i peshkë i Romës dhe gjithë botës, krenon, privilegjon, vlerëson, hynizon, rrugën kalvajnë e egrë që kaloi, jo vetëm kardinali i cili është si personifikim i asaj dashurie që hyu të rëgoj për të, por i gjithë poblit tonë, martirë, që kaloi një kalvar të keqë, si që dim gjithë, nga regjimi komunist, ku persekutua që po të përdore vetëm fjallë në zatë, mund gjithë shprapa egrëve, dhe si e tilë, ky persekucioni egrë komunist, pati prelatet e vetë dhe një nga këta është kardinali ynë që Ati Shtet dje në një ceremoni të jashtëzakonshme, në një audiencë të jashtëzakonshme pjesëmarrje, ku gjithë televizionet e botës e transmetuan, në sallën e Pavli 6, ai bën një omazh të madh. Gjigande salla. Ai bën një omazh të madh këtij prelati pra të kishës sonë që kaloi atë kalvarin e zi të policëve të sigurimit të shtetit. Ka një historit veçantë kardinali ynë, është me gjithmonë një portret. Nëse mund është të tregosh. Kardinali ynë filloi jetën e tij një fëmijë i vogël që hynizimi për Zotin ja erdhi që në vogli. Janë disa gjëra që në jetë njeriu i posedojnë dhe e thrasin në atë drejtim që mendon që Zoti i hyjë ka thirrur atë dhe kardinali ynë që në 4 vjeç ama do ta dishojnë një ditë që ai ishte ndërtuar një ajodhim, ishte vënë një kryq dhe sakramente të tjerë, dhe po thoshte mesh, një fëmijë i vogël, pra që këtu kishin lindur idili i hynizimit të Zotit. Bëhet fjala, do të thonë, kur ai ka qenë fëmijë, bie për 4 vjet. Kanë qenë vitet, ai është 95 sot, 70 vitet 20, ëh? Jo, jo. 20, 20 e ca. Një, më herët, më herët. 1920, do me thë, diçka e tillë, ëh? Aty afër, diçka e tillë. Dhe kardinali hyn pastaj do të kaloj, do të regjisohet në kolegjin franciskan. Atje e i do të mëkohat me një dashurit e asa këmën që për hyrën, për Zotin, për Adheu, për Komë, për Flamurin, nga vetë mësuse e ati kolegjit, cilët, si që dim, fatkejsisht, të gjithë regjimin komunisti përshkatoj për ide dhe tyre për printare dhe dashurin që kishin të regu për hyrën, për Zotin, në momentin më të vështirat edhe të një persekucioni që eksistonte. A i ka qëndruar një plot 28 vite në burg? Pasaj, kardinali ynë do të lindë një familje të patërë të ljurë gjukraku që prindë të ishin për nojës të familjës të ti. Dhe aji, duke pasë këtë mëkim të kësaj dashurie që ditë kush ishe patërë të ju një matë ljurë gjukraku që, aji do të mëkohat dhe këtë dashurit da të rëgoj që edhe në basë që në moshë në re, mas i mëre kolegjin franciskan, do të policë e zi sigurimi shtetë dhe sigurimi kërkon që atë ta menjanoj, ta largoj nga rruga hyu dhe Zotit, të cilë da ishfaqte ato dhuntit e tyre hynore. Si të tjetë duke premtuar shumë gjëra edhe mësus në qytetet e tjera, por përgjigje kardinalit tonë do të ishte e kardinalit të arshëm, do ishte unë jam martuar me shumë nërinë, unë nusja ime është kisha. Pra një vetëmohim, një sakrificë, një devocion një jashtëzakonshëm që kardinalit do ta kalon dhe të përjeton dhe gjithë. Duke pasër këtë motiv të dashuri për hyu, a i do të qoj një mesh në 24 dhjetor të vitit 1963, për ndere të vrasës presidentit Amerikan, si simboli vendet demokratisë, John Kennedy. Policit si të sigurim shtetit do të arrestojnë pikërisht në meshën e Zotit, do të shtrëngojnë durët me hegra, dhe sa i po asfiksohen nga vetë shtërngimi durëve. Dhe këtu fillon jeta më nxyra, persekucioni, kalvari, i kardinalit ton të arshëm, i këti prelati të dejë të rrugë Zotit Bariu, të pa vetë më hushëm për rrugën e
kryqet. Mm-hmm. Gjatë vitit të persekucionit, familja e tij kaloi një mëngjurtë jashtëzakonshme, por si gjithmonë, hyu gjithmonë këta njerëz që ndihmon në këtë kohë familja një nga patronëve tanë më të mëdhej që luftoi për sinin tokë prej Salit, do ta ndihmoi familjen e tij dhe në vazhdimsi familja e nipit të tij Tom Doshi që do të vazhdojë që ta mbajë afër këtë familje, gjithë dhëzit, motrat, fëmijët e tij dhe derisa erdhi koha e lirisë që liria tek ne u shfaq dhe në vitin 90 pra kur kardinalin do të lirohet nga burgu në atë fitore të jashtëzakonshme që arriti popullin me lirinë e demokracisë. Dhe më pas çfarë ndodh me të? Do të thonë zhvilloi një kohë aktivitet në Shqipëri? Kardinali ynë më njëherë filloi misionin e tij fisnik të bariu të Grigjes. Mm-hmm. Ai mblodhi Grigjen e këtë dashur, ai të dhimbshur, atë Grigj që ai pati përjetuar atë persekucion nga më të egët, më barbarët. Mm-hmm. Për vetë faktin se këtë persekucion e kaloi gjithë populli ynë. Rudina gjithë popujt e kanë përqafuar rrugën e Krishtit. Por ne kemi një fat madh. Ne populli ynë është nga i parët popujt që përqafoi Krishtrimin, që kur Jezusi u pagëzua dhe shpërndau lajmin e mirë, në Shqipëri, në gjenezën tonë të hershme në Iliri, erdhi një nga apostullët më të rëndësishëm të Krishtrimit, erdhi Shëmpalli, i cili e dokumenton me letra të tyre shkruar Romakë, i thotë, e përhapa Krishtrimit deri edhe në Iliri. Pra, kjo është një gjë e madhe që kombi ynë ka përjetuar. Unë do të them që kombi ynë ka një ikandeshencë të madhe njerëzore, ka rrezatuar ikandeshencë njerëzore duke thënë 7 papë. Vatikanit. Vatikani ka dëgjuar homilitë të bukura 7 papëve që ne son. Të Papa Ulerti, Shënkaj Papa, Papa Pali 4, Papa Gjori 5, Papa Sisit të 5 dhe Papa Klement 11. Janë këta papë që ngadhnuën krishërimin Vatikanin. Dhe duhet dini që duke pasur gjenezën tonë ilire, ata shfaqen e demonstruan këtë gjenezë që në vitin 1555 kohën e Papa Pali 4 u shkruajt me sharrin e Gjumbuzukut në gjuhën shqip për herë parë. Me gjuhën shqipe. Në vitin 90 korrik të vitit 1703, Papa Klement organizoi kuvendin e Arpit në Markesë të Lezhës, pra këto papë duke pasur jenesën e dokumentuan. Por siç dihet historia jonë vazhdon, ne nxorëm atletin e Krishtit, rrugën e civilizimit evropian, Skënderbeun, erën ton kombëtar. Arpri u dallua dhe këtu dëshvi Papa Piu për ta bërë front për ta frëmzuar atë si komandant të kryqëzatave, të komandant kryqëzatave të frëmzonte atë edhe mbret të Arbris. Pra, ai siç dihet dhe rrugës, nuk pati fatin, ne dham pasaj në interesën, pra kë kom, ka nxirë një platil dhe kardinali ynë, është një vazhd e tillë e këtij martizimi të komit ton. Në qoftë se gjithë popujt e përqafon krishterimin, siç janë sot popujt të krishterë, kombi ynë e përqafoi me të vërtetë të rrugën e Krishtit, atë kalvar të kryqit, populli ynë e manifestoi, jo si popujt e tjerë. Mm-hmm. Ne kaluam kalvarin e kryqit, persekuzim më tekur komunist. Edhe vendet e komunistëve kaluan këtë periudhë, por jo si ne. Ne diktatura komuniste që më e egra dhe siç e dini, persekucionet, pushkatimet, internimet ishin nga më të egrat. Mm-hmm. Kthehemi tek kardinali Ernest Simoni, pra do të thonë doli nga burgu, filloi në një jetë të lirë, le të themi, të ushtronte i lirë besimin e tij dhe më pas si vazhdon rrugtimi i tij në Vatikan. Mbasi kardinali ynë pra ishte një prift dhe kur erdhi Papa John Pali dëgjoi rrëfimin e tij, shumë të rëndë dhe shumë prekës dhe siç ne tek ne kanë dashur shumë delegacione. Dhe një nga delegacionet që erdhi miku më i ngushtë i atij shejt Papa kardinal Giuseppe Bertori, si thua që është njëriu më i afërt i papës, kur pa qelit e burgut, ku kështë qenë kardinali, dhe gjithë të tjerët, tha një gjëtë madhe që ne, e dini që është persekucioni, por qeli, kështu si këtu, nuk, asë një vend posë nuk mund kishtë një persekucion kajtë egrë për vetë jullëtarët, për vetë ata njerëzit e baritë të Zotit. Pra, në kuptim, kardinali ju në pasaj do të dëvocionohet nga vetë Vatikani, nga rruga, nga kalvari i tij që kaloi. Dhe ai patjetër do të ishte një prelat i nderuar i gjithë kishës, jo vetëm i kombit ton. Por ju e dini që do të zgjidhet ku shkon ai në Vatikan, kur ka vajtur në Vatikan. Në 19 tetor 2016 kardinali do merresë shan shpallë kardinal. Por ju duhet dini që kardinali ynë gëzon një privilegj tjetër, ndryshe nga gjithë kardinalët e tjerë. Mm-hmm. Në atë ceremoninë shkurimi që u bën në atë kohë 37 kardinaj, ati shejt të regoj një devocion të jashtëzakonshëm, vetëm për kardinalin tonë. Pa, kishe parasysh atë persekucion të egrë, atë martirizim, se vetë kardinali është një personifikim
i martirizimit të gjallë, dhe një dëshmi e gjallë ati terrorizmi ekstrem të luftës ndaj njerëzve që besojnë në Zot. Dhe duke qenë tillë, papa, atë ditë që i tha vetë kapuqin dhe i vuni unazën, aja ditë me shumë veneracion do të jetë ulesh dhe të puthe kardinalin. Kardinali me njëzim në ti, nuk e lejoj që papa të puthe se regullit votacioni protokolli, kongregacioni katolike, kërkon që papa i vipe dora dhe ata putin papën. Papa do të pute, dhe nuk është kjo, që papa do të pute popullin ton, atë popull martir, për cilën papa Gjompali u lut në Pulja, për ato këtë nëmër të Diego, për ta njerës që, thua që kur i kujtoj, matanda Adriatikut është një dhimbje e madhe, që ata nuk i lënë besojnë në Zot. Për të kuptuar pak nga nivelli hierarkik, do me thënë kardinalët janë nivelli më i lartë, le temi... Kardinali jonë, jo vetëm që është kardinali, shpallur pra, dhe ju do dini që në 200 e ca shtete që janë, 253, 202 janë kardinali. Jo është do shtetë, jo është do popullë ka provajzësëve të kardinali, por i do dini dhe këte që kardinali jënë është i privilegjuar, i zgjedhur, është me nderuar, me lartësuar, me unizuar, është princë botëror i kishës. Që do thotë, kardinali jënë ka të drejtë tani të meshoj, të shkoj ku do në përvendet të botës, të qoj meshë, thonë, në devocionin katolik, të përcjell atë devoshmëri, ashtu si tha papa në fjalën e ti, prandaj i thotë, ai vazhdon të dëshmoj rrugën e Zotit, rrugën e kryqit, edhe pse është në moshën 95-vjeçare. Kardinali ynë, si që thash unë, aji pravalon atë dashuri të jashtëzakonisht që përhyun, që nuk e la kardinalin tonë, regjimi komunist, internoj e përsekutoj 28 vjetë në burg dhe fusë në galeri, që të shemri galeri që të vdiste. Por hy, gjithmonë, njerëzit që besojnë të ka i ndimon, dhe gjithë njerëzit që marin pjesë në udhën e kryqit, në kalvarin e kryqit, se pa marë pjesë në Në vujtje nuk mund të kryesh, nuk të kalash në ngjallje. Ashtu si është dhe filozofia vetë Krishtit, që aji vujtje u përsekutu në kryq të tërë të ndritë, u ngritë në qjellë dhe pasaj u mëshërua nga shpirti shetë Mari dhe aji pasaj vazhdoj të mëkoj bujqit, bektorët, peshkatarët, gjithë njerëzit vullnet mirë Galilesë. Pra, kardinali ynë është një privilegjë. Por ju duhet dini këte që papa gjithmonë e ka lërësuar kombin tonë, e ka pasë në kra në mjetë, gjithmonë presifikimit e kardinali tonë. Vjetë në udhën e kryqit, në përshëndetjen urbjetori për papa dhe gjithë popit të botës, vetë kongregacioni katolik nuk e lejon që përveç papës të përcilat mesaj në të shejtëri. Papa vjetë pati në kra kardinali tonë. Pra kjo nuk ishe se aji do të kardinal, po aji do në të popullin tonë, ajtë popull, dhe mund të ketë pra një popull martir, që ka vujtër dhe ka luar dhe rrugën më të vështirë të kryqit, që popullin jënë është popull që ka marrë pjesë pikërisht në udhën e vërtet të kryqit. Ndyshë nga popit të tjerë, pra, që nuk e kam përjetu këte utim kaq të mëngjyrës komuniste. Dhe papa, pra, edhe në 95-vjetorin, ku mbushi kardinali vjetë, papa përsëri që një letër, kur tha, në mban gjallë me atë motivin ta të dashurisë për hyun, për kryqin, për rrugun. Dhe tani, jo më kotë, përsëri dje, a i me madhështin më të madhë të solemne të i peshvi të Romës dhe gjithë botës, a i e nderoj kardinalin tonë, e lartësoj, e privilegjoj, e nderoj një devocion jashtëzakonshëm që ju duhet dini që gjithë Vatikani, gjithë bota e ka pritë këtë lajmë si nga një gjarë më të mëdha. Absolutisht një gjarë shumë madhe për ne shqiptarët pa diskutim, që për besimtarët e kryshterë është një gjarë shumë madhe. Kjo është për gjithë kombin tonë, është e vërtet. Me kardinalin tonë nuk krenohet vetëm ma kombi yndë, që ta dini, pasi e është princë botërori kisës, u krenu mram gjithë kryshterimi, a ju qytë martiri gjallë i kryshterimit. Papa tha që edhe në kohën e kaluar ka pas martir, plot ka këtu në Vatikanta, por kjo është martiri gjallë i kohës sotme. Pra, a i me dëshmin që qonë dhe vazhdojnë rrugën e hyut, kryqit, rrugën idealizimit Zotit, a i është një martir i gjatë për gjithë kryqit. Zotit Samarxhi, ju falenderoj shumë për informacione kaq të detajuar dhe kaq profesional si gjithmonë në lidhje me këto çështje të fesë në Shqipëri edhe sidomos me këtë ngjarje kaq të bukur dhe të rëndësishme për gjithë shqiptarët. Falenderoj që jeni me ne, ne kemi publicitet, kemi pas pak.